Vihet në prang nga autori dyshuar I vrasjes së 25 vjeçarit Xhuljano Bullari, I cili u gjeti vrarë me armëzjarri 4 ditë më parë në fshatin Babicë në Vlorë. Autori është shtetasi Bledar Selmanaj, 39 vjeç, I cili siç thuhet në njoftimin e policisë, u gjet në zonën e bllokut në Tiranë. Gjatë kontrollit fizik të ushtruar në momentin e arrestimit, këtij shtetasi u gjetën dhe ju sekuestruan një armëzjarri pistolet me një kryer me 10 fishek, një aparat celular dhe një shumë parash. Ndërsa arma e krimit, një pistolet me 9 fishek, u gjetë e gruposur në banesën e tij në lagjen 15 nëntori në Vlorë. Po ashtu janë sekuestruar edhe disa veshje të cilat dyshohet se janë përdorur nga autori gjatë vrasjes, si edhe një aparat celular. Mbeten të paqarta motivet e krimit, ndërsa zyrtarisht pohohet se autori Bledar Selmanaj kishte njohje të mëparshme me viktimën dhe dyshohet se e ka vrarë ato për motive të dobta. Në 2012 ai u dënua për një sër vjedhjesh dyqanesh në disa qytete të vendit si në Tiranë, në Fier e në Vlorë. Bledar Selmanaj vidhte banesat e ndërkohë që sendet e vjedhura I shiste në dyqane. Për identifikimin dhe kapjen e tij ndihmuan kamerat në hyrje të qytetit të Vlorës, ku shfaqen pamjet të automjetit tip Fiat Punto me të cilat lëvizte viktima dhe autori, nëpërmjet të cilave u identifikuar edhe 39 vjeçari Selmanaj. I riu Xhuljano Bullari u gjeti vdekur nga banorët e zonës mëngjesin e 21 gushtit rreth orës 7:35 në aksin Vlorë Babicë në një makinë tip Fiat Punto me targa TR 3437R. Sipas ekspertizës mjekoligjore, 25 vjeçari dyshohet se kishte ndëruar jetë rreth orës 21:00 të mbrëmjes në 20 gusht. Xhuljano Bullari nga Elbasani u qellua 3 herë me pistolet në vendin e pasagjerit, por një plumb e kapi në kokë, duke I shkaktuar atij vdekjen e menjëhershme.